Jo tha mor të luash të muzikë. Çfarë është ky muhabet apo? O të lutem shumë o njeri. Çfarë e ke ma o temja, është për çunat e Partizanit. Po lëre më Partizanin më por çfarë ke ti Madono, Ramadono. Po ik o burrë të lëmë rehat. Me qit e ke me atë? Me ty mor, me ty. A thash se kishe me atë se e ke më keq se e ke kapil. Ja ma ja. Ha. Po pse po ta ke me ty? Me mu më keq e ke dy ila. Çfarë? Dy kapila. Oh, më i zgjuar ti, ë? Pa. Ore se ke dalë këtu e kemi thënë e s'të thënë, s'ta mora vesh, si e ke emrin ti? Shit. Çfarë të shes? Shit që të dush, unë e kam shit. Si, a, emrin shit? Shit më ja, o emër Tironës më ja, është një nga emrat më të vjetër Tironës. Shit, re.shit.com, si e do ti? Do me thënë, shit, anglisht. Që më ja, që anglisht, që do me thonë anglisht më ja? Anglisht shit do me thënë makinë. Oh, pa ne kam punu si maqinë gjithë jetës unë. Duke o burrë idiot. Po më fal, o shit. Po kush ta ka vënë këtë emër mo burrë idiot? Ta paska pas me të futur mo burrë idiot. Ai ma ka vu. Ai? Pa. Jo, ai pa i qikë më nolë se ai. Plaka ati. Po, dhe ti vazhdon e këmbgul me fjalë që unë të pushoj Ramadanin nga puna. Po, vallaj, duhet me hek, duhet me fillon. Ja, ja, kështu jemi ne shqiptarët. Dy vëllezër këta janë ujk njëri për tjetrin. Ai e ujk, unë jam inj më jau, qingj më jau, që e pa më tregoti mu. Ai e ujk. Njëri i mirë është dukur ai këtu, mo, Po burrë. lene më qa, i mirë është ai se s'ka kafshu në irë tyna. Pra një, bo kështu ti, mu e vesh, mu e thuj. Po, në hunë kom për të shpu, ma e men pas të hoki, heki për punë të e. Mua të meqi nga puna. Po, vallaj, Me që je mua- këtu kena për qenë. Ramadani? Po, vallaj, E di si e flutura pa jo? I them, irdhu. Që E kupton, a? Që? I them, hidhu. Pa, pa, i thu E, të shu, po. i erdhë pa, e shef ma Po pse mo çat ka bërë ti mo burrë? Çat Lene ka bërë? mërë sa është i trigaxhie, shpi faxhie, gjitha i ka. E di që më ka bojë, ta tregojnë më në Po, shti. ma, I ma, kena thuaj, po. sahatet njët ke shtëpia. Më mbush mendje që ta pushoj nga puna. Urdhro. Ven më ja në shti, i kena sahatet njët ke shtëpia. Po. Një tartë si që boni dy tela aty, një tik, hiku karente mu, mas anej, mas na dy javësh, kur më vje i makinë mu, me katër veta me automatik aty. Sa thua, më, bo? Po vëllai, makinë bange. Kush është shiti? Unë ai thash. Ka mundësi me e mushi që këtë thesin, e di sa më kishin ardhë dritat më gana. Sa? Lene më ja, e 50.000 lek. E më pak. E 750.000 lek. E më mirë, shumë është, shumë po. Ose më ka njërtu, 1.750.000 lek, po të thonë. Ha me, e në ty shi që të nodhë, jo neve, ha, qyri ke? S'ke pagu gjojnë e shi që pa të nodhë. Po mu, 1 milion e 750 mijë. lene më që pyt më, babës po të thomi, Infarkt. baba vdiq. Oh. Lene më ja. Momës, diabeti, mu prap llapa mren. Çfarë thua më? Lene më që pyt më ja, që Po më ka ta bo. pas ka futur. E që marrë burri dhe. Ma ka fut ell, thell, fare, Thell, po thomi, thell. që Ato pyt desha të thosha, po, doli keq. Prit ma se, ne, ma sa ne, një qitë nomin, po ikim plazhta, malci të modhe. Avash ma, avash ti. Qa plazhi malësit madhe, ma, Po, di apo. ignorant është ai, kështu e qiti nomin. E në una, se jam i qutë, rrutuku, rrutuku, he qere kam bo, rrutuku, më gën qiri i kam bo. Rrutuku, rrutuku, qa është kjo rrutuku? Tall, thënë me mu ti në shti? Ha? Po tall bëthën me mu, është e qeshme tema me ja. Ha, Kështu qeshë, se po kështu sa qesh- jam gëzo me, prit më të tërgoj unë në shti. Ha? Unë nis 8 mjesit e, unë nis më 10 mjesit e, Po. një të shkona, një të vuja fishe më ke dira ati, ke parta. Vdiq Ramadan kafsha. Varrimi bëhet nesër në ora 10. Po. E në të mush gjithë para ditën sa Tiron sa konardë me ja. Ha. 1.750.000 lek i qita që para ditët të odhë para. Dhe në me se boci i qutej. Po. Herë në dytë mas dite fillon të ardhmit. Ja bangjin. Po të ardhmit me ja. E, nejse, kështu i thosh Ramadani. 3 Ja bangjin. milion e 750.000 lek nga të ardhmit. Që ne dy fishin këta më burri dhe. Ka qefi që vdiq ai se ja kishte plas shpirtin më ja. Udh shyqyr, shyqyr ai trosh vet ato të udh parja më dhe kur vje nesërmen mjes. A? Ti shifshe rop më gono, ka penxherja, lugati të për ti, të udh kataratë, qiri ka bo vakia bota i më ja. Qa kime, ba më kështu se s'folim. Trosh veti, thash vallaj se na nerove me thonë drejtën. E në, E mori vesh ai që kishte vdekur. E mori vesh gjithën, u plas në tokë. Selvies i plasi apandesiti. Kurse ty të plasi? Mu më plasi, tha. Qa? Më plasi bytha mu, mire bona më. E të mërshme, e? Dy vëllezër Ramadani dhe Shiti, po njëri më kopil se tjetri, më kapil se tjetri. Po, unë jam kapili mirë, ajo kapili keq po të Po thonë. pse je kapili Përse mirë ti, U ty më gënë, unë du dhe... katunarët. Çfarë thonë? Unë i du katunarët mër Gon më ja, pra ne unë më i mirë. Për mua kështu ti, ha? Mos fol kështu, unë i du. Po, o Shito. Të bëri, hm? Hajde Kenan. O, qyre bëhet shumë, O, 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 e ke marrë gabimisht, o, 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 polico, o, polico, e ke marrë gabimisht.